Mirë dita të dashur nxënës. Fillojmë orën e gjuhës shqipe për klasën e 7. Tema për sot është fjalitë e përbëra me pjesë të nënrënditura rrethanore. Dhe sot kemi në trajtim fjalin qëllimore dhe sasiore. Radhën e kaluar, I morëm fjalit rrethanore, do të thon fjalit me pjesë të nënrënditura rrethanore, që ishte fjalia vendore dhe fjalia mënyrore. Vazhdojmë me fjalin e përbër me pjesë të nënrënditur qëllimore. Pjesa e nënrënditur qëllimore tregon qëllimin për të cilin kryhet veprimi I shprehur nga folja e pjesës kryesore. I jipi kalit dhe doli në shesh që të bënte ballë të dyve, njërit pas tjetrit. Ajo kryen një funksion të ngjashëm me atë që kryen rrethanori I qëllimit në fjalinë e thjeshtë. I jipi kalit dhe doli në shesh që të bënte ballë të dyve, njërit pas tjetrit. Këtu e kemi pjesë të nënrënditur qëllimore, pra që të bënte ballë të dyve. Ndërsa, te fjalia tjetër, I jipi kalit dhe doli në shesh për t'i përballuar të dy, njërin pas tjetrit, kemi rrethanor qëllimi, sepse në këtë fjali kemi vetëm një folje, ndërsa për t'i përballuar të dy, kemi një folje në formë të pashtjelluar, edhe prandaj fjalia mbetet e thjeshtë dhe nuk mund të krijojë marrëdhënie rrethanore brenda fjalive. Pjesa e nënrenditur qëllimore u përgjigjet pyetjeve me qëllim, përse edhe pse. Pjesa e nënrenditur qëllimore lidhet me pjesën kryesore me anë të lidhzave nënrenditëse qëllimore, që, me qëllim që, ose palidhës. I hipi kalit dhe doli në shesh që, të bënte ballë të dyve njërit pas tjetrit. Pra, e kemi me lidhzën qëllimore që, me qëllim që. I hipi kalit dhe doli në shesh të bënte ballë të dyve njëri pas tjetrit, pra këtu e kemi pa lidhës. Lidhza kryesore, qëllimore, është lidhza që. Kur pjesa e varur është para kryesores, kjo lidhës është e domozoshme, ndërsa kur vjen pas saj, edhe mund të mungoj. Që të arrish sukses, duhet të punosh çdo ditë, pra e kemi në fillim të fjalis dhe prandaj kjo është e domosdoshme. Ndërsa, te fjalia e dytë, shokët shkuan t'i bënin një vizit mësuesit të tyre. Pra, këtu nuk është e domosdoshme, se mund të themi shokët shkuan që t'i bënin një vizit mësuesit të tyre, por bën, fjalia ka kuptim pra edhe palizën në rënditëse qëllimore që. Pjesët e nënrënditura qëllimore e kanë foljen në mënyrën lidhore. I hipi kalit dhe doli në shesh që të bënte ballë të dyve, njërit pas tjetrit. Tu bënte ballë. Këtu sigurisht e kemi pjesën të të mënyrës lidhore plus trajtën e shkurtër atyre u. Mërgjimtarët çdo vit vinë ta vizitojnë vendlindjen dhe të çmallen me të afërmit. Edhe këtu e kemi folje në mënyrën lidhore të vizitojmë, por e kemi plus edhe trajtën e shkurtër. Që të mos vonohej, u ngrit shumë herët. Këtu e kemi folje në mënyrën lidhore, pra të vonohej edhe pjesën mohuese mos. Besmiri, që ta dëgjonin të gjithë, bërtiti me zë të lartë. Edhe këtu ta dëgjonin e kemi folje në mënyrën lidhore, e cila gjithmonë e ka pra pjesën të përpara, plus e kemi edhe trajtën e shkurtër. Kujdes përdorimin e presjes. Kur pjesa e nënrënditur qëllimore ndodhet para pjesës kryesore, midis tyre vihet presje. Që të arrinim majën e kodrës pa u errur, nxituam hapin. Pra, kemi presje kur pjesa e nënrënditur ndodhet para pjesës kryesore. Kur pjesa e nënrënditur qëllimore vjen pas pjesës kryesore, zakonisht ndahet me presje. Nxituam hapin
që të arrini majën e kodrës pa u errur. Kur pjesa e nënrënditur qëllimore ndodhet në mes të pjesës kryesore, vihet midis dy presjesh. Sultani, me qëllim që ta largonte nga qyteti, e emëroi atë guvernator në Tripoli. Pra, pjesa kryesore sultani e emëroi atë guvernator në Tripoli, ndërsa pjesa e nënrënditur me qëllim që ta largonte nga qyteti, është pra në mes të fjalisë kryesore dhe prandaj futet midis dy presjesh. Të shojmë shkurt për atë që folëm deri tash. Pra fjalia me pjesë të nënrënditur qëllimore, roli në fjali tregon qëllimin për të cilin kryet veprimi i shprehur nga folja e pjesës kryesore. Ajo kryen një funksion të ngjashëm me atë që kryen rrethanori i qëllimit në fjalin e thjesht, ashtu si edhe të gjithë rrethanorët e tjerë. Mjetet lidhëse. Lidhet me anë të lidhëzave në nënrënditse qëllimore, që, me qëllim që, ose pa lidhës, u përgjigjet pyetjeve me qëllim përse edhe pse. Rendi në fjali ndodhet pas pjesës kryesore, në mes ose para pjesës kryesore. Përdorimi i presjes, kur pjesa e nënrënditur qëllimore gjendet para pjesës kryesore, midis tyre vihet presje. Kur vjen pas kryesores, zakonisht ndahet me presje, kur ndodhet në mes të pjesës kryesore, vihet midis dy presjesh. Pra, te fjalit me pjesë të nënrënditur qëllimore, zakonisht kemi presje. Fjalia përbër me pjesë të nënrënditur sasiore. Pjesa e nënrënditur sasiore tregon në çmas ose sasi kryet veprimi i shprehur nga folja e pjesës kryesore. Hëngri sa deshi, pra sa hëngri, hëngri sa deshi. Ajo kryen një funksion të ngjashëm me atë që kryen rrethanori sasis në fjalin e thjesht. Na mërziti sa stuhet, pra pjesë e nënrënditur sasiore. Na mërziti shumë, rrethanor vendi, sepse kemi ndaj foljen e sasis shumë, sa na mërziti shumë. Pjesa e nënrënditur sasiore i përgjigjet pyetjes sa. Pjesa e nënrënditur sasiore lidhet me pjesën kryesore me anë të lidhëzave nënrënditëse. Sa, sa që, aq sa. Topi e kishte grykën sa të futesh i tëri brenda. Pjesa e nënrënditur është sasiore, kur njëra nga gjymtyrët e pjesës kryesore ka nevoj për përcaktim sasior, pra. Topi e kishte grykën sa të futesh brenda, pra sa e kishte grykën. Për ndryshe, ose në rast të kundërt, ajo është rjedhimore. Fryu një remar sa shkulli pemët. Në këtë rast, pra, nuk kemi fjali të nënrënditur sasiore. Kujdes përdorimin e presjes. Pjesa e nënrënditur sasiore ndahet zakonisht me presje. Ma te hapin, sa ke vrapin. Pjesa e nënrënditur sasiore nuk ndahet me presje kur fillon me lidhën sa dhe lidhet drejt për drejt me foljen e pjesës kryesore. Nxitova sa munda. Bëjmë një përmbledhje të shkurtër. Pra, fjalia e përbër me pjesë të nënrënditur sasiore, roli në fjali, tregon në çmas ose sasi kryet veprimi i shprehur nga folja. Ajo kryen një funksion të ngjashëm me atë që kryen rrethanori në fjalin e thjesht. Mjetet lidhëse, pjesa e nënrënditur i përgjigjet pyetjes sa, lidhet me anë të lidhëzave nënrënditëse sa, sa që, aq sa. Vendi në fjali, pas pjesës kryesore. Përdorimi i presjes, zakonisht ndahet me presje, nuk ndahet me presje kur fillon me lidhën sa dhe lidhet drejt për drejt me foljen. Sa u takon detyrave të shtëpis,
Kësaj radhe, mendova të mos ju angazhoj me detyra konkrete, sepse tashmë keni shumë lëndë të tjera dhe keni edhe detyra të tjera. Por ju do ta lexoni mirë mësimin, në fakt do t'i dëgjoni këto pjesët që ne kemi të incizuara dhe pastaj të kërkoni shpjegime nga arsimtarët tuaj për gjërat që nuk i keni të qarta, sepse pjesa e sintaksës është pjesë më e vështirë. Për sot, mbaroj me kaq.